Sheri Mesefi dhe Kiarës Loj apo e vërtet, ja deklaratat që nxjerrin zbuluar produksionin e këtij reality show. Debati Mesefi dhe Kiarës ka qenë në qendër të vëmendjes gjatë ditëve të fundit brenda shtëpisë VIP. Të dyja u rifutën në shtëpinë më të famshme në Shqipëri pasi publiku vendosi që përmes një votimi të rikthej 4 banorët e eliminuar. Në rrjetet sociale së fundmi, është duke qarkulluar një video e cila tregon dy deklarata të kundërta të saj, nga koha kur u fut për herë të parë dhe koha kur u rifut sërisht. I vetmi njëri që jam afruar sentimentalisht është vetëm Kiara, nuk është Luizi. Luizi është pjesë që vjen aty kur jemi bashkë. Ishte shprehur Efi në atë kohë. Ndërkohë, ajo tha të tjera gjëra në spektaklin e së martës ku pati një debat ashpër me Kiarën, së cilës ju drejtua duke i thënë se ajo është afruar fillimisht me Luizin e më pas me Kiarën. Teksa që ndroni në verandë, Luizi pyet Ronaldon se si është futur ai në shoqëri me të dhe Efin. Ronaldo pohoi se shkaku ka qenë Kiara, por Efi e mohoi duke thënë në kundërshti me veten, ai është prehur shumë. Ronaldo poi se shkaku ka qenë Kiara, por Efi e mohoi duke rënë në kundërshtim me veten. Efi u shprehu shumë e prekur nga debati dhe qëndrimi i Kiarës dhe Luizit, ndërsa nuk dihet nëse e gjitha kjo është pjesë e lojës apo jo.